Mirëmëngjesi. Faleminderit që pranuat të ndërhyni në këtë komunikim drejt për drejt me ne në ditë e re. Fillimisht, juve keni mundur të fitoni apo jo? Jo, nuk kam mundur të fitoj sepse në zonën time elektorale PASOK mori vetëm një mandat. Por ka qenë një fetore ndoshta personale për juina apo jo, kë kandidim në vetvete? Si nuk Besoj, për ju personalisht ka qenë një fitore vetë kandidimi, qenia pjesë e këtij procese. Jo vetëm një nder i madh që isha kandidate, jam shumë krenare dhe jam shumë e lumtur që mora pjesë në këtë proces elektoral. Ishte një eksperiencë e papërsëritshme. Megjithatë, nga rezultatet e para që kam, nuk kam shkuar edhe shumë keq, do të them gjithnjë në lidhje dhe me të dhënat e pasokut, kuptohet. E qartë, PASOK që ka marrë 4,68% të votave, një rezultat deri diku i dobët për një parti që ka qenë prej vitesh në Greqi ndër të parat bashkë me Demokracinë e Re. PASOK-u është partia e fundit që hyn në parlament me 13 vota. Megjithatë, populli grek vendosi që të dënonte PASOK-un dhe të djathtët, që janë dy partitë më të vjetra në Greqi, për politikat e ashpra, për të nevojshme që kanë ndjekur këto vitet e fundit. Çfarë të them? Të them që Siriza është partia e parë, por që nuk me 129 mandate nuk mund që të krijoj qeveri e vetme, kështu që duhet të bashkëpunoj me të djathtët, me grekët e pavaru, kështu quhet partia, që do bashkëpunoj. Është një parti që vjen nga e djathta, nga përçarja e të djathtës. Janë ekstremist të djathtë, duhet të theksojmë faktin që janë ekstremist të djathtë, që janë kundra drejtimit e Europian të Greqis. Dhe sot ka shumë mundësi që Aleksi Cipra të betohet edhe kryeministri i vendit. Që sot? Po, që sot. E qartë, po ndërkohë ka ndonjë mundësi qoftë edhe të vogël që të ketë ndonjë bashkëpunim mes PASOK-ut edhe Sirizas apo janë të përjashtuara të gjitha mundësitë? Nuk ekziston, është përjashtuar nga Siriza në rast të parë dhe në rast të dytë nuk ka asnjë mundësi që PASOK-u të marri pjesë në qeveri. Dje kryetari jon Vangelis Venizelos tha se ne me njëherë do të shkojmë në një kongres të partisë për të diskutuar distatën që pësuam, për të ardhur në dialog qoftë me Jorgo Papandreun që përçau partin 20 ditë para zgjedhjeve, po edhe me Potamin, Lumin, do më thëmë partin e re, që ka dalë e katërta, pas agimit të artë. Që ka dalë e katërta dhe e cila është, do më thënë, doli nga përqarja e PASOK-u, do më thënë, partit ose forcat e qëndrës së majt janë të përqara në këto moment. Kryqëve duhet të zgjidhim në rast të par problemet tona brënda partis, duhet të, në thënë, gjdo gjë është e hapur, qoftë edhe për një kryetar të ri në parti, kështu që nuk ekziston asnjë mundësi që neve të jemi pjesë e qeverisë së re. Pra duhet rregulluar së pari marrëdhëniet brenda jush, apo jo? Më pas pretendoj për të tjerat. Është shumë e rëndësishme, po është shumë e rëndësishme që të bëhet kjo gjë. Në rast të parë, po të shikoni të dhënat e PASOK-u, do të thënë të dhënat e para, gjithë figurat e vjetra që kandiduan ngelën jashtë parlamentit me përjashtim të 2-3 vetave. Njerëzit në përgjithësi janë të lodhur nga figurat e vjetra dhe me të drejtë në një farmase. Këto, për momentin, nuk... Mirë, Mirina, faleminderit për këtë ndërhyrje, urojmë shumë sukses.